Nuk jemi sot në tension me Bashën siç kemi qenë në 96-ën me Berishën. Absolutisht. Apo jo? Patjetër. Kjo është e vërtetë. Por nuk kemi as pikën më të vogël dyshimit që ka qenë një kundërshtar i denjë. Zoti Berisha në periudhë. Po. Dy. Kemi pasur besim mbasi reflektuan dhe ne, sa edhe mund kemi pasur, kjo është njerëzore, se nuk duat të 100% njerë i fajt. Jo, absolut. Edhe sigur... dhe duke kuptuar që gjithsesi të gjithë përfshi dhe Zotin Berisha në atë periudhë ishi të rinj në politikë. Duke kuptuar në kontekst... papërvojë në politikë. Duke kuptuar në kontekstin e vetë historik, kjo është. Këtë po diskutonim bile para disa netësh me një nga gazetarët e vjetër. Ishte një gazetar i ri dhe dëgjonte gjëra të çuditshme. I thash, po nuk i kuptove në kontekst këto që thuan, nuk kuptoj gjë dhe nuk merr vesh si mund unë të ulem me këtë zotrin. Pra, duhen kuptuar në kontekst. Por ka pasur një gjë, nuk kanë qenë për para. Kanë qenë për bindje, të drejta apo të gabuara atë njerëz apo tjetër spal, pa rëndësi ka. Mbasi kaluan vitet 2000, fillim vitet 2000, u perceptua që, ore një minut, nuk janë kaq të larkëta në fund fare pozicionet ideologjike. Dhe mbi këtë bazë u bëhem mundur. Sot Partia Demokratike nuk ka asnjë ideologji. Domethënë, kjo problemi është se nuk, problemi themelor është se nuk ka konflikt në një kuptim. Nuk ka konflikt. Nuk ka konflikt se s'ke si të kesh konflikt. Por çfarë të kesh konflikt? Nuk flet për asgjë. Nuk bën asgjë. Kjo ishte dhe kjo është domethënë nëse ai ishte konflikt, është për ide, për plasu, thol, në të tash, ë? Sot nuk e çarthua në fund fare.